Banorët e lagjës së zonës industriale në Lezhë kanë protestuar këtë ditë për shkak të erës së rënë që shkaktohet nga fabrika për punimit të mbetjeve me origjinë shtazore që ndodhet në këtë lagje. Banorët thonë se ndodja krijuar vijon të shqetësim dhe po jo shkakton probleme shëndetësore, ndërsa autoritetet nuk kanë marrë asnjë mas për të dhënë zgjidhje problemit të tyre. Përballë kësaj situate, banorët paralajmërojnë se protestat e tyre do të jenë të vazhdueshme dhe nuk do ndalen. Po pse këtu kanë propozuar institucionet të shtetit? E pas frikë. Bëjnë punën e vetë, ne apelojmë së qojnë në shtetë, bëjnë punën e vetë, ne s'po kërkojmë as rrugë, as dritë, as ujë, as me marë frimër, se u thashtë dhe policët. Na thonë, ashtë e palishë, më arrestojmë dhe arrestojnë, më qëkojmë marim o erë të pasër të pakëtën. Atje nuk ka erë të kishit. Pakëtën o erë të pasër kina. Së përna a marra kishë, në arrestojnë që tani, i parit, ashtë vëlletarë. Po merë një dhe grunë e fmitë. Mas mi leni këto në këtë fisirë. Protestojmë për fabrikën këtu që është keqësishtë nga rregullave të shtetësisë, popullsisë. Është shumë problem. Nuk hapet drejtaria, sa të hapish drejtaren, është edhe gomojnë të afusë të shpije ku jetën, edhe gomojnë të dëngodhe për një mujë, nëse ai punon, të të rreshtë në fabrikë. Që në fabrikën në zërë. E më të lehet të, më të lehet në 10, më të lehet në 12. Arsye që këna dëllë në protest, është vetëm aroma, shumë e konshme si vjetë në këtë zonë, sa djena të pa mund që më më përfrinë. Kërse këto, është hera 4 ose 5 se përharrojtë të ti, në vinë këto këta thonë mundësisht e ketë palishë, si e palishë në vjetën tonë, si që ka palishë. Kërë zëtëria, po më rrasikë se nuk ka parashit me neja si herë këtë pranori, ku bëhet e sotë në kishë. Shteta, ka kënë, a do të venje dorë me këtë punë. Ashtë këshetësim sa që e në bombë, duhet me dalë menë, shna që merë me regulogët fabrikë, duhet me dalë menë, shna. Po, dole menë, këtëherë, s'ka të zëtë getë mas fabrikë. Po, usim zëtë, që jena familjarë, me s'ke në arsye për merë me bo zhona private, se nga që e dimë që ka shtetë. Këshetësim jo në era dhe zhurma që në silë kjo fabrika për punimit me edhe shtazore, përpora nuk e në pas probleme, shurë se ka në hapë këtë kërë po më gjenë i dhe reja, këtë nga ka kryu shqecim jashtë, kërë zahur, shqecim shumë jetik. Mjullet fëmijet, majena, mjullet, nuk, është e pa mund për me jetu. është shumë e pa, kur fabrika është në funksion, është e pa mund për me jetu. Duhet me mjullet tjurë, drejtore, në është të nga bojë jetën pa mund nuk është se kemi në i shqecim, si më thanë, me përsojnë ose me biznesën. Ne kena shqecim në jetën, nuk në lirën me jetu ne. Fabrika për punimit të mbetjeve me origjinë shtazore është vënë në funksion pak muaj më parë dhe drejtuesit e kompanisë pretendojnë si plotësojnë të gjitha standardet evropiane, ndërkohë kjo është disa herë që banorët e zonës përreth dalin në protestë për ndotjen e shkaktuar.